Jemi kthyme pjesën e intervistës, zaten intervistën e fundit për këtë sezon e politik. Pas gohat ma shumë studio, sa në të mëjmë studio, shumë kryetarja partizë dhe mladit Kosovës, Vlora Qitaku. Mirama, Vlori, mirë sërë dhe një mësion. Mirama, Fidan, falim derit shumë për ftesën dhe pushemi merituar, a? Një sezon jo e lecë, dhe vitin Kosovë nuk a qeni lecë. Me gjithë ato, në gjatë zhëtë kushtë, ku me qenë me intervista nivellit kretë tjetër, për te politikës, ka me qenë intervistat grave që ka një biznes, sakrificat të tyne, arritja suksesit, problemet, që gjatë zhëtë kushtë, ku me qenë ekran, po jo me politikë. Ma mori mendja që edhe këtë verë do të kesh diqka tjarë zakonshme, se e diskutuam edhe më herët për mua ndoshta prodhimi më i mirë televiziv në shumë vite kanë qenë intervista që ke pas vitin e kaluar, verën e kaluar me fëmijët e dëshmorëve, dhe ke dhënë historinë e Kosovës për mes një drite tërsisht tjetër, i ke dhënë luftës dimenzionin njerëzore dhe e kemi ndjerë dhe ne sa e gjallë është ende dhimbja dhe sa e madhe ka qenë pesha e sakrificës për lirin që kemi sot. Me shumë që e këshumë vazhdu këtë vise për te politikës, pas një viti këzat lëtë shumë politike dhe për masivisë është emisioni fundit, për këtë e minjerë të sërët e të mbaja, të i ditë dhe pozicionit kalimun që keni marë. Si pa deklaratën e Zotit Bislimi Zavendës Kryministë të Republikës Kosovës, ka shri marveshës të arritur në emër të deskalimit situatës, kur tha zgjedhjet, me zhutë se këto e në tri pikat, deklaroj tha që zgjedhjet në veri dhe të mbojnë vetëm pasit të largohen masat. Si e komentoni, këto e shini si kushte dhe ashtë Kosova në pozicionin ku i vendos kushte bëjes pasi veshjemi në masa nga bëjeja, njëtë në kohë nuk ka ndilë kundje se për këtë pozicion në shteteve të kuintit, se cilën formë hjekën këto masa. Thënë të drejtën, Fidan, qasja e qeverisë Republikës Kosovës në këtë rast e Zavendës Kryeministrit, mirëpo nuk është vetëm aty, kjo është një mendësi që dominon tek klasa që sot qeverisë me Kosovën, qofë në presidencë, qofë në qeveri, është jashtëzakonisht shqetësuese. Dhe thënë të drejtën, bipolare, sepse zoti Besnik Bislimi e ka nënshkruar vetë atë marveshje, apo ka bërë atë dakordim në Bratislavë, ku palët, në këtë rast Kosova dhe Bashkimi Evropian, janë pajtuar për hapat për deskalim të situatës në veri të vendit, dhe tani, disa javë më vonë, Zavendës Kryeministri del dhe i vë kushte Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ta rikujtojmë që këto kushte nuk janë vetëm të Bashkimit Evropian. Ndërmjeci është i BE-s në këtë rast, mirëpo, këto janë kushte të cilat janë vënë Kosovës nga aleatët tonë, nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk është Kosova, dhe jo vetëm Kosova, se këtu ndonjëherë po krijohet përshtypja që vetëm shtetet e vogla në koordinojnë, bashkërëndojnë, bëjnë marveshje, ndonjëherë edhe lëshojnë pe. Jo, nuk ka shtetë në botë, përveç Koresë së Veriut, që është absolutisht sovrane, nuk ka shtet në bot i cili i përket ndo një familje më të gjë rajonale, strukture euroatlantike, evropiane, kështu me ratë, që nuk bën marveshje, që nuk pranon kushte, që nuk jep kushte, që nuk bashkërëndon hapa. Kjo është shumë normale në politikë, kjo është realizëm në politikë. Dhe këto, për mes një qasje tërsisht, patetike, folklorike, por të rezikshme në këtë rast, po synohet të kryohet përshtypja se vetëm i dopti negocion, jo, i forti negocion, sepse në momentin kër negocion t'i e pal, i dopti nuk ka asë fuqi për të negociuar. Dhe gjo, Kosova, institucionet tona duhet të përcaktohen qka është më e rëndësishme për ne. Cila është ambicja e Kosovës? Ne duhet të kemi ambicje matë mëdha, ne duhet të kemi qëllime matë mëdha. Nuk është qëllim dhe ambicje e Kosovës tri zyre në pjesën veriore të vendit. Ambicje e Kosovës është antarësimi Kosovës në NATO, në Bashkimin Evropian. Ambicje e Kosovës është nënshkrimi i partneritetit për paqe. Këto duhet të jenë ambicjet e Kosovës në vitin 2023. Si keni pa këto masa, supermen të marvesha, në marvesha ka mund të futë të qysh në fillim kjo pikë. Nuk është futë. Si është një sëtë dhe kurzimin që i banë bëjës? A është Kosova në pozicione? A është kjo përshka të mëllohet marveshja? Apo kjo mund të eskalit situatën? Kur thome eskalit situatën, se s'ka kushko me eskalim,
që bëjat marë masa treja, ose s'ka ku shkon ma shumë edhe për të masa, përveç suspendimi liberalizimit. Inshallah nuk duhet një gjatë tjilë, dhe kemi marë garanca që nuk duhet një gjatë tjilë, si është një kitë pozicion ose kitë kurzin. Dhe gjohë, në të gjitha takimet që kemi pasur edhe kryetari partisë demokratikët Kosovës, me Mimri Krasniqi, cili para pak ditësh ishte në Bruxelles dhe në Paris, por edhe në takimet e shumta që kemi këtu edhe në kontaktet e vazhdueshme që mbajmë, edhe me Washingtonin zyrtar, por edhe me Londrën, Berlinin, Parisin, Bruxellin e kështu me radhë, ne vazhdimisht, si PDK, insistojmë që Kosova, qytetarët e Kosovës, mos të ndëshkohen për shkak të sjelljes kryeniqe të kryeministrit Kurti. Nuk është mendim dominant, nuk është orientim dominant në Kosovë, qarja dhe konfrontimi me aleatët tonë. Për kundrazi, unë besoj që pika më e fort konsensuale në shoqërinë tonë është rreth orientimit strategjik, është rreth përcaktimit tonë për të bërë pjesë e familjes evropiane. A e din çka e mbaj një vend të sigurt në shekullin 21, në epokën e globalizimit? Aleancat e mbajnë të sigurt. Rreziqet me të cilat ballafaqohet bota sot nuk njohin kufi. E po me pandeminë dhe vinë në forma të ndryshme. Lufta kibernetike, po edhe lufta reale. Dëgjo, pa aleat është e pamundur, është shumë e vështirë të mbijetosh. Po ka modele. Ka modele. Kushti. Kushtet ne kemi kërkuar që dëgjo ne e mira e mirës kërqen mos me pasar në këtë pikë heq. Kemi ardhë. Kemi ardhë falë një qasje dhe një sjelje tërsisht avantureske dhe të papërgjeqme. Nuk është qeverisja loj fëmijësh. Nuk janë aleancat loj fëmijësh. Nuk trajtohet vendi si me kaq papërgjeqësi, me një lehtësi të padurueshme konfrontohet kryeministri i vendit me sekretarin e shtetit, me ambasador. Ne do të jemi të matur. Dhe kjo nuk është dopsi. Të koordinosh me aleatët nuk është dopsi. Qeveria duhet urgentisht të ullet bashk me Zotin Lajçak dhe me Zotin Eskobar. Dhe gjokë këtë fund javë, ne do të kemi në Kosovë një delegacion shumë të lartë dhe të rëndësishëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë besoj që kjo do tjetë këmbana e fundit. Nuk guxojmë të lejojmë kryeministrin dhe qeverinë të shkaktoj Kosovës dëme të paripagueshme. Çfarë do të thotë fundit? Unë po besoj që kjo do tjetë vretja e fundit që do t'i tërhiqet institucioneve të Republikës Kosovës. Dhe gjëse ne pragun për atë qëfar është keq, për mduke të kemi zbrit shumë poshtë. Nuk do t'lejoj as Shëboaja, as NATO luft në Kosovë. Këtë gajle po a heqë, po a heki sonte. Nuk do t'ket, nuk lejojnë konfrontim të hapur në Balkanin përëndimor. Mirë po, qëfar është e rrezikshme për Kosovën, është ullja e ambicjeve, jo vetëm e ambicjeve tona, por edhe ambicjeve të aleatëve tonë për Kosovën. Më e rrezikshmja në këtë periudhë është humbja e kredibilitetit. Kosova, përkatësisht, kryeministri ka humbur kredibilitetin si bashkëbiseduas, në sytë e aleatëve tonë, në sytë e ndërmjetësve tonë. Dhe kjo do të prodhoj disa pasoja vështirë të riparueshme. Do na duhet shumë kohë, do na duhet shumë mund që të kthehemi në pikën zero. Shiç për çka po flasim tash. Tash nuk po flasim për... Lord, paralajmërove vizitën. Thatë kjo do tjetë kombana e fundit. Është paralajmëru për shumë zona. Flitet më prapa kamerave për shumë paralajmërime për shumë masa. Qka do tjetë kombana e fundit? Me qka mund të balafasohem në rrasë se nuk ka reflektim. Edhepse është në shumë marvesha për deskalim. Për një në marveshë që e kanë kërku prej fillimit edhe partit opozitarë, njëtë në kohë dhe State Departamenti, mas pasoja, mas nësaj, erëm të një marveshë. Një thatë, do tjetë kombana e fundit. Qka nëse nuk ka reflektim? Atëherë, ne përfundimesh, përkatësisht kjo qeverise, do gjo, Shëboat nuk heqin dorë nga Kosova. E kemi diskutuar shpesh herë fidane dhe në këtë studio, Kosova është një nga rëfimet më të sukseshme të politikës e jashtme amerikane dhe investimi amerikan në Kosovë është jashtëzakonisht i madh dhe nuk po flasë këtu për investim ushtarake financiar. Ata kanë vënë në tavolin kredibilitetin e tyre si shtetë kur i kanë prirë ndërhyrjes ushtarake të NATO-s në Kosovë. Kanë vënë në tavolin garancat e tyre sa herë që kanë lobuar
për antarësimin e Kosovës në ndonjë organizatë rajonale apo ndërkombëtare. Dhe ajo çfarë kam frikë unë se mund të ndodhë, që do të pasoj nëse kryeministri vazhdon me këtë kryenëci, ne do të kemi një indiferencë në Washington në raport me Kosovën dhe të ardhmen euroatlantike të saj, për aq kohë sa në krye të qeverisë së Kosovës të jetë një bashkëbisedues si Albin Kurti. O përfolë dhe mundësia për listat e zeza, për shpallit persona në ngrata, mundet me ndonë në gjatë ju? Unë nuk besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse në gjë as kush, as unë, e as një qytetari Kosovës, nuk do duhet t'ja dëshëron të kryeministrit të vetë listën e zezë dhe unë, sepse në atë rast, dëmi do t'ishte shumë i madhë. Dëmi më nuk është vetëm individual, është dëmë për tërë vendin. Mirë po, në mes listës e zezë dhe indiferencës, ka një hapsir të madhe manovrimi. Ne nuk guxojmë të lejojmë që të humbim vëmendjen dhe angazhimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po. Dhe çdo aleancë, Fidan, çdo aleancë duhet të mirëmbahet, duhet të ushqehet. Kur je shtet, nuk ke vetëm privilegje, ke edhe obligime, ke edhe detyrime, duhet të sillesh në mënyrë të përgjegjshme. Fatkeqësisht, çfarë ka bërë kryeministri Kurti që nga dita e parë që ka ardhur në qeveri deri më tani? Kemi pasur cikle të pafundme të krizave. Tash një vit e kemi pas krizën për targat. Ku janë targat sot? Në vend se që institucionet e Republikës së Kosovës të shfrytëzojnë momentumin e ri gjeopolitik për të insistuar në një marrëveshje finale me njohjen reciproke në qendër, ne hapëm front për targat. Ku janë targat sot? Apo e shini, vetëm po prodhojmë kriza, pastaj po miremi me muaj të tërë për t'i shuar ato kriza, pastaj po prodhohet kriza tjetër, në ndërkohë që askush nuk po miret me fotografinë e madhe. E madhe. Si e pat marrëveshjen? Kemi fol edhe ma herët, kure ndodhi eskalimi i çështjes në veri, një pjesë të madhe të njerëzve që kemi pas pozicione kozatarë në qeveritë e kalume, cili është rreziku i përfundimit të dialogut për zgjedhjet me rranave anët në tavolinat e Brukselit. Ndodhi kjo gjë. E kemi në akordimin emër të deeskalimit, ku largon 25% e forcave speciale, pika 2 thotë që pas një kohë, Oleksi dhe Kfori do të analizojnë situatën me rekomandim të tyre, do të rieket edhe pjesa tjetër, edhe në vjeshtën e hershme do të kemi zgjedhje në veri. Apo si e pa këtë marrëveshje, edhe pasojnë e kurzimit pas marrëveshjes, krejt kjo... Sa është serioze, po blenë kohë, apo e shini këta si mundësi të reflektimit, apo kjo vjen si pasoj e këtyne masave? Krejt këto hapa që i rënditëm, e kthejnë Kosovën së paku 10 vite mbrapa. Kosova fuqizohet jo me shtimin e numrit të ushtarëve të NATO-s në veri. Kosova fuqizohet me partneritet për paqe. Apo e sheni ku e kanë sjell gjendjen me pas 2 vite e gjysmë në qeverisje. Ne kemi arritur me shumë mund e me shumë punë e me shumë sakrificë që ushtarët e FSK-s t'i dërgojmë në misione të përbashkëta paqeruajtse. Pas qenë pjesë NATO-s. Pas qenë pjesë NATO-s. Kemi arritur që Kosovën ta shndërojmë nga konsumuesi i sigurisë në eksportues të sigurisë. Dhe çfarë po bën, dhe kjo është ndryshim i madh i paradigmës, a? Dhe çfarë ka bërë kryeministri? E ka kthyer prapë në konsumues të sigurisë ndërkombëtare. Këto janë hapa dhe këto janë gabime të cilat do t'i kushtojnë Kosovës dhe do na duhet shumë kohë, po e ripërsëris shumë kohë, që të riparojmë dëmin e madh që ka shkaktuar kryeministri me sjelljen e tij tërësisht avantureske. Dhe për çka është bërë krejt kjo? Për çka? A din dikush me ma spjegu cili është racionaliteti pas kësaj? Që 3-4 kryetarë të komunash, këtë komunave të rinë të ngujuar në zyret e tyre, a i qenë ka sovranitet? Ajo qenë ka ushtrimi sovranitetit? Jo, ajo nuk është sovranitet, ajo është talje. Edhe mua më vje keq për ata 4 kryetarë, sinqerisht, ndje i keqardhe, po saqërisht për Ilirin edhe për Izmirin, se i njo edhe nga ofër. Ata janë patriot, janë njerëz që e dojnë këtë vend. Mirë po ata në asnjë mënyrë nuk duan që të bëhen penges në rrugën euroatlantike të Kosovës. Marrëveshja, Vlorë,
Si e komentoni marveshën? Duhet të, dëgjoj, tash... A është reale, po blihet kohë, është reflektim, apo vjen kjo pas këthimin mbrapa edhe seriositetit të BE-s për masa dhe State Departamentit? Tash më është e pashmangshme. Hapsir për negociem më nuk ka. Hapsir për kushtzim më nuk ka. Kryeministri po sillet sikur një fëmijë të cilit i është lënduar sedra. Nuk është këtu Bashkimi Evropian, ai as Washingtoni për t'ia ledhatuar sedrën kryeministrit. Po e bëjnë atë punë mjaftueshëm deri në për muasa neveritse varcit e tij në parlament dhe në qeveri. Kryeministri duhet të ulet, të dakorduhet për hapat konkret që do t'i ndërmarë Kosova dhe dëgjo mu fare, nuk më bëhet vonë që farë bën Vučiće. Ai është president i Serbisë dhe unë asnjëherë nuk do të doja që kryeministri i Kosovës, që institucionet e Kosovës, politikën e tyre të jashtme, po saqërisht raportet me aleatët, ti diktojnë varsisht nga sjellja e Vučićit. Marveshja, a do t'implementohet marveshja? Shumë si reflektim, apo si të ndesë për deri kohës? Duhet të implementohet. Shka nëse nuk implementohet pas kësaj kërkese? Dëgjo, kërkush nuk ka me na bombardu neve. Jo, ne dim se sa më bombardu poshtë. Mirë po, në vitin 2023, në vend se që të flasim për hapat e ardhshëm të Kosovës në rrugën e saj drejt integrimit në NATO dhe në BE, në vend se që të flasim për angazhimet që duhet i kemi bashkarisht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, në vend se që të flasim për zhvillimet këtu brenda Fidan, gjendja shumë e rëndë, çdo ditë mira të rinje të reja largohen nga Kosova, ekonomia është në gjendje të tmerrshme, shëndetësia është në rënim. Në vend se që të merremi me ndërtimin e Kosovës, ne kemi një qeveri e cila është duke e rënuar Kosovën nga brenda dhe duke i rënuar aleancat tona jashtë. Çka nëse nuk përmbahet kjo pas kushtit një marrëveshje që u kthye sovraniteti i vendit të zgjedhit përfundoi në bisedim me Lajçakun, dakordimi, pas dakordimit kjo kërkesa re ose kushti ri, çka do të thotë nëse nuk bëhen? Pas një zotimi të radhës, zotim as marveshës të planit Franco-Zerman, një zotimi radhës, një mungesë implementimit të saj. Po, askush nuk po flet më për marveshjen e Uhrit, apo e shihni? Jo, po, për sa ta po thëmë, se jemi një situatë krejt tjetër. Askush nuk flet më për... Po, kemi edhe një obligim tjetër tash, Vlore. Obligim bi obligim. Tash, a di cila është droja ime, duke parë paternën, duke parë mënyrën se si sillet kryeministri Kurti dhe eksponentët e lartë të qeverisë, ne do të kemi një marveshje të re, pastaj do të kemi një marveshje të re për zbatimin e marveshjes të re, pastaj do të prodhuat edhe një kriz tjetër dhe ky cikl do të vazhdoj në pafundësi. Pse? Qfar ka prodhuar kjo? Kushti interesi, pse? Është mirë ta pyesni kryeministrin Kurti, mirë po unë nuk kam asnjë shpjegim se si... nuk kam shpjegim se si një njeri që udhëheq qeverinë e Kosovës me një mandat kaq të madh, me një mbështetje aq të gjerë që ka marrë para dy vitesh e gjysmë, redukton kaq shumë ambicjet e Kosovës dhe ambicjet e aleatëve të saj. Dëgjo, unë e di që ideologjikisht kryeministrit Kurti nuk i bëhet vonë për marrëveshjen e stabilizim asociimit, se në fund të fundit lëvizja vetëvendosje nuk e ka votuar fare. As nuk i bëhet vonë për suspendimin e fondeve të IPAS, qeveria nuk i bëhet vonë as për projekte tjera me aleatët tonë, ju kujtoj këtu dëmin e madh që i ka shkaktuar Kosovës me largimin nga projekti i gazjelësit të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ideologjikisht, kryeministri Kurti nuk e ka problem prishjen e raporteve me Perëndimin. Shumë prej tyre, dhe këtu po e citoj atë, a i ka quajtur her imperialist, neo-imperialist, her i ka quajtur kolonizator, e tjera, tjera, tjera. Pra, unë e di që për të, si person, kjo ka pak rëndësi, po për kryeministrin e Kosovës duhet të ketë rëndësi. Po shkojnë shumë shpejt minuta, ata shkemi edhe me sezonin, emisionin verore, kemi edhe minutajnë, kemi shumë matë vogël. Po du mi trajtu dhe dy çështje tjera, për para se me dalë të këto, që në shumë e rëndësi,
Për përfundim, çka nëse vazhdohet na pret shtatori me të njëjtin qendrim, me të njëjtin pozicion të qeverisë? Pas obligimeve, dy obligimeve që kemi marrëveshën në planin franco-gjerman, tash marrëveshën e deeskalimit, masat edhe vizitën që nuk e dim çfarë do ndodhet në fund javë pas vizitës së zyrtarëve të lartë të Departamentit të Kosovës. Nuk ka kohë askush që të merret pafundësisht me ne, Fidan. Viti i ardhshëm është vit zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne nuk e dim se si do duket peizazhi politik në Washington në nëntorin e vitit të ardhshëm. Unë dyshoj që do të kemi ndonjë momentum më të favorshëm se ky që e kemi tani. Po ashtu pritet të ketë zgjedhje edhe në Evropë, në shumë kryeqytete, kështu që do të ketë ndryshime të mëdha në peizazhin politik edhe në Evropë edhe në Shqipëri. Që do të rrezikon pozicionin ton, e vështirëson? Pashmangshëm që nëse jo që e rrezikon, së paku vëmendja nuk do të jetë tek Kosova dhe tek raporti Kosovës me Serbinë. Pastaj kam frikë, kam dronë që jo vetëm që do të mbesin këto sankcione që i kemi, por sankcionet do të shtohen, në ndërkohë që vendet tjera të rajonit do të vazhdojnë pa asnjë lloj pengese, përfshirë këtu edhe Serbinë, pa asnjë lloj pengese rrugëtimin e tyre drejt familjes evropiane. Kemi po arringjalljen e procesit të Berlinit, pritet të ketë një takim në Vjeshtë, në Tiranë. Tirana do të jetë një koçire në muajin tetor, kështu që rajoni nuk do të mbetet peng i kryenicisë kryeministrit Kurti. Peng i kryenicisë dhe arrogancës dhe qasjes së tij avantureske, kam frikë që do të mbesim vetëm ne. Dhe ne, si shoqëri, nuk po flasë këtu thjesht si eksponent politik, por si shoqëri, duhet të reagojmë. Nuk guxojmë t'ja lejojmë një njeriu që të luaj me të ardhmen evropiane të vendit tonë. Po kthehemi të zy këto raportet të tensionume, me gjithë këto situata, ju keni sirën ambasadore në Amerikë. Si e pat angazhimin e dy personaliteteve shqiptare në Amerikë të lobojnë për qytetin e Kosovës? Po dhe gjë është mirë që të ketë sa ma shumë njerës që angazhohen. Në fakt, ju e mbani men, unë i kam bërthirje qeverisë që të angazhoj kompani lobimi, Serbia shpenzon jashtë zakonisht shumë. Jo kompani, kësa ere kemi angazhim në dy personalitetet. Po, mirë po, kjo është mirë që është bërë, po edhe më mirë do ishte që të angazhohe ndo një kompani me ndo një emër të madhë. Unë këtu duat ju kujtoj që ne kemi po asë më herët persona si Podesta, John Podesta, si Tony Podesta, si Bob Dole, si Frank Wisner, ta kanë qenë emrat me cilët ne kemi punuar në Washington dhe të cilët na kanë ndihmuar që të hapin shumë dyrë, me të respektim për dy persona që janë angazhuar, por e rrugës do ishte që të ketë edhe, si të themi, kompani tjera të cilat tashmë kanë dyrë të hapura në Washington. Lorë, si qka pëndodhë sëtë në Washington, e po amë gjithë lojmet par djesë që tashmë Serbia kanë angazhuar për kompanive matë në baja ti për lobim. Qa pëndodhë me lobimin? Kemi po dhe raportet që ka ndohen ma heret, kablogramet dhe perimistisë punëve të jashtme, deklaratet ambasadorit tonë. Qa pëndodhë në Washington? Kemi informata, kur Serbia sëtë në Washington? Është... So për shvizot kje situatë për deri sa ne jemi në masa? Fatkeqësisht, po e them, Serbia ka investuar jarë zakone shumë, jo vetëm këto 2-3 vitet e fundit, por mund të them në 10 vitet e fundit. Ka investuar jashtë zakone shumë në riparimin e mardhënjeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe këto zhvillime që po i shohim muajve të fundit, janë produkt i një angazhimi sistematik, konsistent dhe shumë gjithë përfshirës të Serbisë në Washington DC. Fatkeqësisht, puna e parë që ka bërë Kryeministri Kurti kur ka ardhë në pushtet, po flasë për mandatin e parë, është që e ka ndërprerë kontratën me senatorin Dole. Indjeri ndroj jetë pastaj pak muaj më vonë, por me senatorin Dole dhe kompaninë e ti. Sepse këtu u patën ndërtua rëfime se me këto pare po lobohet për ndarje, se po lobohet për... Jo, dhe gjo, kompanit e lobimit në shëbajën shumë transparente dhe raportojnë për gjdo gjë që e bëjnë. E kanë detyrim ligjor, edhe një kafe me pi me juve, ata janë të detyruar që ta raportojnë. Edhe takimin, edhe përmbajtjen e bisedës. Qfar po duat them është që Kryeministri ka shpërfilur që nga dita e parë rëndësin
e mirëmbajtjes së raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po në fund fare Fidan, nuk ka kompani lobimi në botë që mundet me ta ndërtu dhe me ta mirëmbajt raportin në rast se ti vetë sillesh me shpërfillje dhe sillesh në mënyrë tërësisht të papërgjegjshme me aleatin kryesor. Si pat, nuk po. Ka kompani lobimi në botë që mundet me riparu dëmin që kryeministri ka bërë vetës, duke quajtur sekretarin e shtetit naiv në një intervistë dhe një mediumi ndërkombëtar. Patëm të këtu në ditëve dhe zhvillime, pas deklaratës së marrëveshjes për deeskalim situatës, Spedia Skobar, dikush prej ndërmjetësuesve, deklaroi se Serbia është zotuesi do të merë pjesë në zgjedhje. Çka nëse nuk implementohet kjo marrëveshje, në cilën kanë shumë vetë bisedim mislimi. Edhe besoni se qeveria do ta shojë vendin në zgjedhje në veri, edhe pa implementimin e kushtet që e bani bisedim mislimi. Pse kemi pasur në kalumë kushtet e zotit bisedim mislimi, pa deklaruar se nëse bota sancioni si me kompetencë, si pa kompetencë, do ndërheqje, plani franko-zermansh kon favor të Serbisë, e gjitha këto. Çka E vetë një gjë konsistente të zoti Bislimi, po edhe zoti Kurti është mungesa e konsistencës. Ata nuk e kanë problem që t'indrojnë asë qëndrimet, asë parimet. Po, këtu problem është koha e humbur. Ju thash, vjeshta është afati i fundit për implementimin e marveshje së ohrit. Nga djetori e tutje, shëbat hynë në cikël zgjedhor. Në cikël zgjedhor hynë edhe në shumë vende në bashkimin evropian. Do të kemi mungesë totale të vëmendjes. Ndoshta, zhagitja e pafundme dhe mos përmbyllja e procesit është po i konvenon kryeministrit Kurti, sepse duke prodhuar ciklet të pafundme krizash në verit të vendit, po e konsumon debatin me ato tema e ne nuk po kemi kohë sikur se që s'po kemi kohë në këtë intervist, që të trajtojmë tema shumë të rëndësishme të cilat gjdo dit e prekin jetën e qytetarit të Kosovës. Këto që ndodhen ditëve të fundit në kuvendi, insistimi se të kalon gjithë aktualisë në rana një ditëve, keni dërgu edhe ju edhe partijet e tjera opozitare, disa ligje, disa ne, njerit edhe seancën e 13 shkurtit, së ka që në lishme për shkak vendimit që i ka marrë LDK-ja që të bajkutoj kryesinë e kuvendit, një të në kodë vendimin e PDK-së për mësë me marrë pjesë në votimin e ligjit. Kjo nguti, apo shkëm dhe i zeteve? Rruga, si të themi, shpëtimi i vetëm për Kosovën në këtë fazë është organizimi i zgjedhjeve të reja. Mandati duhet të kthehet qytetarëve të Kosovës. Dëgjo, unë jam e bindur që qytetari i Kosovës nuk e ka votuar kryeministrin Kurtin në mënyrë që ai ta fusë Kosovën në një kurs të pa precedent të konfrontimit me aleatët tonë. Nuk është koordinimin në nështrem, deri këtu e ka sjell punën kryeministri Kurti, sa që të konsiderohet e të trajtohet koordinimi me shëbat si në nështrem. Koordinimi me shëbat është vlerë ndërtuar me shumë mund, me shumë sakrificë. Mandati duhet të kthehet qytetarëve dhe qytetarët duhet të thonë fjallën e tyre. Zoti Bajsinov, si par djetë, unë e tha, na e mirë, për i referon edhe raportit publikum nga UNDP-a se përket pnaqshmërisë edhe besueshmërisë në qeveri ku prime 56%, edhe si pas tyre, këta vazhdojnë me qenë mirë në sondazhe, pi referon pelqeshmërisë që janë 56%, plus pa diasporën. Nëse ata janë aqë komod dhe kanë aqë vetëbesim, ta shpërbëjmë kuvendin, se dhe ashtu kështu, këj kuvend ka qenë për faqe të zezë, të shpërbëhet kuvendi, tu kthehet mandati qytetarve dhe qytetarët ta thonë vetë fjallën e tyre. Por kam dronë që nuk kanë atë shumë vetë besim sa po e proklamojnë ko pas kohë në studio televizive. Nuk kanë? Nuk kanë, jo. Cëllë është realiteti sondajëve? Kusë ndroni? Kusë ndroni opozita? Dhe gjo. A jenë vërtet akto për cilat, si po referohet të ashtë për shmeria me 56%? Sondajët duhet marë seriosisht. Mirë po, kemi sondajët të ndryshme, të bëra nga kompani të ndryshme, edhe ne si parti politike kontraktojmë sondajet tona për nevoja tona të brendshme. Numrat, si temi, e reflektojnë disponimin e ditës, e momentit, por në sondajet, qëfar duhet lezuar, është trendi. Dhe trendi është i pashmangshëm. Lëvizjave të vendosje, asë një hërë, më kur, nuk do të taket mbështetjen që e ka pas para 3 vite, shtani, dhe
nuk do të jetë në gjendje ta formoj qeverinë. Kryeministri i Arshëm i Kosovës nuk do të jetë Albin Kurti e nuk do të jetë as nga lëvizja vetëvendosje. Jeni e bindur? Jam shumë e bindur. Jeni e bindur se ka me shku vendin zgjedhje mbrana aktivitetit? Kjo nuk varet vetëm nga ne, ne po kërkojmë zgjedhje, mirë po ne po shpresojmë që do të ketë reflektim edhe tek lëvizja vetëvendosje, se dhe aty ka përçarje të brendshme, ka mospajtime të mëdha. Do ta shihni, si që kemi parë edhe me përgjimet e fundit, do të dalin edhe në të ardhmen skandale të mëdha të kësaj qeverie, të cilat do ta rënojnë e përsin morale që ata ja kanë veshur vetë si njerëz të pastër, të pakorruptuar, ai puritanizmi të cilin e kanë proklamuar, promovuar vite me radhë, po ju rënohet çdo ditë. Dhe do t'jetë edhe në interesin e tyre, besoj që të shkojmë në zgjedhje sa më parë. Edhe në interesin e tyre. Pas seancës së 13-tit, patëm një situatë jo të këndshme, e pa më ata, e pa më tabloidet botnore që a shkruan për Kosovën, mas masave, gjithë këtë situatë. Pa deklaratat e ndryshme si PDK-ja tashmë po merë një pozicion të bamis të opozit edhe në forma tjera. A të ndodhë një gjatë tjilë nga shtatori? Keni mendu bamin opozitës edhe në format të tjera? Pa i vitu protestat edhe formën e opozit bamis të mërana kuvendit në format të tjera? Ne kemi para lajmruar qysh para më shumë se një muaje, pasi që u bë ditur që vendet e bashkimit evropian dhe shëboat kanë vënë Kosovën në sankcione, imaginojeni qëfar situate e para në historinë tonë, ne kemi pas një takim të këshillit drejtues, pas ma shumë se 150 takimeve që kemi pasur anë e këndë Kosovës në teren, me qytetarë, me grupet të ndryshme të interesit, dhe e kemi ndjerë këtë urgjensën që na e kanë transmituar se cili dhe se cila me të cilin kemi bashkëbiseduar gjatë qëndrimit në teren, dhe ne qysh atëherë kemi deklaruar që do të përshkallëzojmë metodat e opozitbërjes, asë se si dhunën. Ne nuk kemi asgur, asgrushta për institucionet të cilat i kemi ndërtuar vetë, me shumë mund dhe me shumë sakrificë. Është mirë të saktësohet fidan që a ditë në kuvend, dhunë kanë ushtruar ministrat. Zavens Kryeministri është ai që ka goditur një deputet në vendin e ti të punës. Kjo është e pa precedan. Në Kosovë, ne kemi pa atë parlament ku është hedhe dhe gaz lotësial se janë gjuë dhe me veze, me gure, me... A keni pa ndonjëherë një minister, apo ndonjë kryeministër që është ngritë në kam dhe ka sulmu deputetet? Kur nuk ka ndodhë. Pra, kjo flet edhe për humbjen e durimit nga ana e eksponentëve të lartë të qeverisë. E di, nuk e kanë letë. 3 vite në qeveri, asë një rezultatë. Me bo benat urën 3 metra që e kanë shtru diku një stok. As një rezultat, as një arritur, vendi përshkon në degradim, të rinjt po largohen dhe këta ka filluar t'i prek, si temi, kanë filluar t'a ndjejnë presionin publik dhe kanë filluar t'a humbin durimin. Zotja Radinaj dhe zyrtar të AK-s, falemirusin shtator, definitivisht qeverin do t'a blavasojnë me mocion. Kini në shu për mocionin, do t'a provoni fatin emocionit ndaj qeverisë? Por nuk provohet fati, si të themi, në situata kaqë serioze. Nuk është e rëndësishme e nënshkruajmë, e rëndësishme është ashtë i suksesshëm. Mocionin nënshkruat kure din që është i suksesshëm. Për atë arsye ne besojmë që shpërbërja e parlamentit është mënyrë më e lehtë, edhe për njësi opozitë, po edhe për eksponentët e lëvizjes vetëvendosje. A mund të gjithë të dhe modalitetit të tjera? Po flasëm për një situatë tjerë zakonëshme, i tregove s'ka ndodhë me zjedhë thashme në Amerikë, zjedhë thashme dhe në Evropë, me adim si ekstremi djathë dita ditës po gjendë në Evropë, se dhe të thotë i kemi automatikisht kozëni problematikë shumë madhë, se pikrishtë të kjo ekstremi djathë të cili nuk e nje Kosovën, ka pikpame racistën dhe Kosovës dhe përklasën dhe Serbisë. U propozu këtu është folë edhe mundësia një qeverie gjithkomtare ose gjithpërfshirëse. Ku ishin i vetën si BDK-në këtë propozim? Edha Zotja Radina, edha një dhe një pjesë tjetër të njerëzve që kryojnë opinion këtë vend. A mund të dilet të situatës? Para se të flitet për qëfar do loj manovrimi të tilë, mandati duhet të kthehet qytetarve.
qytetarët me votën e tyre duhet të demonstrojnë a janë për ta mirë mbajtur këtë kurs konfrontimi me aleatët tanë dhe pasaj me votën e tyre ta japim vullën përfundimtare për orientimin euroatlantik të Republikës së Kosovës. Çdo gjë tjetër, jo qeveri teknike, jo qeveri e gjëra, apo sido që ta quajmë, do të ishte, janë provuar, janë metoda që janë provuar dhe kam dronë që do të jenë të pasuksesshme. Pasuksesshme. Atëherë shtrohet pyetja si është me suvenin në zgjedhje. Zoti... E si që thash, me shpërbërje të parlamentit, por un jam e bindur që do të kemi një situatë krejtësisht tjetër në vjesht të këtij viti. Kështë farë situatë, po flitni? Po, kemi pa shumë skandale që janë publikuar javëve të fundit të kësaj qeverie, të cilat në mënyrë shumë brutale shpërfaqin përfshirjen e eksponentëve të lartë të qeverisë në afera të ndryshme, korruptive, po më e rëndë se kjo korruptive është ajo zhveshja e epërsisë morale, se këta kanë thona nuk flasin me lista sërbskën, ata janë kriminal, doli që jo vetëm që flasin dhe koordinohen me listën sërbe, po dhe me Radoj Qiqin, një kriminal në kërkim nga institucionet e Republikës Kosovës. Po do të ketë zhvillime edhe javëve të ardhshme, të cilat do të arrisin presionin publik dhe do t'ja bëjnë të qartë kësaj qeverie që mënyra më e mirë për të dalë nga ky çorsokak ku e kanë sjellur veten e bashkë me veten edhe Kosovën, është shpërbërja e parlamentit dhe kthimi i mandatit tek qytetarët. Çka mandati nëse merr prapë nga qytetari? Po flasim për këto pozicione që ka marrë deri më tani, ku është Kosova sa në aspekt ndërkombëtar me shtetin departamentin, çka nëse edhe një herë ndodhet një gjë e tillë? Unë jam e bindur që zgjedhjet e ardhshme do të prodhojnë një realitet të ri politik në Kosovë. Këtë dozë të dyshimit e kam lexuar edhe kur kanë qenë zgjedhjet lokale. Shumë pak njerëz kanë besuar që opozita në Kosovë do t'i fitojë zgjedhjet lokale. Po specifikat e lokale vizitër kanë ndryshu për jashtë në sëmbrore. Po, mirë po, ka pas dyshim, atë jemi sinqertë. Po, ka pas dyshim. As kush nuk ka besuar që ne do të fitojmë në shumicën e komunave të Kosovës. Lëvizja vetëvendosje ka fituar vetëm në 4. Në Gjilan, ajo as 4, si nëse s'pun kujtuat. Gjilan, Kamenicë, Shtime, Kaqë. Të gjitha qytetet tjera janë udhëhiqen nga opozita. Unë jam e bindur që do të kemi një rikalibrim, do të kemi një rikonfigurim të peisazhit politik në Kosovë pas zgjedhjeve dhe Albin Kurti nuk do të jetë më kryeministri i Kosovës. Vlorës, mjetë... Unë do të doja se unë Kosovën e dua dhe ne gjithë po besoj, më shumë se partina, unë mas parë jam shqiptare, kosovare, pas ta jam zyrtare një subjekti politik. Dhe gjëja më normale në një demokraci është rotacioni, sot jam unë, nesër vjen tjetri, dhe unë do doja që kur kryeministri Kurti të largohet, se askush nuk është i përjetëshëm në pozicione politike, ta kishte lënë Kosovën në një vend matë mirë, fatkecësisht, ai do të largohet nga jo detyrë duke e lënë Kosovën në një vend më të keqë. Si që thash, të rënuar nga brenda dhe të cënuar me aleancat kryesore. Vlori, kështë e këna si sonë dhe mi pasë në studio, me përpëndu fë ciklin e emisionave politike, me ju faleminderit, shumë përgojnë e konservatë. Faleminderit, kam përshtypjen që emisionet e radës kemi pasë edhe matë mira. Definitivisht, kështu si ju bëjtire mi pa prej një gusë të refime ekskluzive së kamisin për këtë. Faleminderit shumë. Patriote, ju rejnë atë mirë, zëndhirë, e andrat mira, ju presë prapë në martën. Derit martën, së pëthëm bafë që se fundi mujtë, popit martë e zanena, dalin rogat. Natën e mirë.